Në Kosovë, qeveria dhe ambasada amerikane nënshkruan një marrëveshje bashkëpunimi 5-vjeçare për programin Fulbright të shkëmbimeve arsimore ndërkombëtare. Autoritetet thanë se ky është një nga programet më të mira të qeverisë amerikane për të rinjtë e Kosovës. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonard Shehu. Qeveria e Kosovës dhe ambasada amerikane nënshkruan sot një marrëveshje të mirëkuptimit për këmbimin arsimor ndërkombëtar në kuadër të programit Fulbright. Programi që parashihet të zgjas 5 vjet ka për qëllim rritjen e mirëkuptimit të ndërsjellë ndërmjet popullit të Shteteve të Bashkuara dhe popujve të vendeve të tjera. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara në Prishtinë Greg Delovi tha se qëllimi i tij është që përfitimet e programit Fulbright të shihen për një kohë të gjatë. The decades from now, we will all look back on the hundreds of participants from both countries. Që pas dekadave të tëra do të shohim prapa në qindra pjesëmarrës nga të dyja vendet, të cilët jo vetëm që kanë fituar një uri të reja domethënëse në fushat e tyre të ekspertizës, por po ashtu kanë ndërtuar ura edhe më të qëndrueshme të bashkëpunimit ndërmjet profesorëve, studentëve dhe me të tjerët që i kanë takuar jashtë vendit, tha ambasadori Delovi. Autoritetet e Kosovës thanë se programi Fulbright është një nga programet më të mira të qeverisë amerikane për të rinjtë e Kosovës. Çdo herë kur ka pasur bashkëpunim Republika e Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, gjithmonë na ka ecur marrë. Edhe këtë herë do të na ecë shumë marrë, edhe shumë mirë. Ne në qeveri kemi marrë zotimin tonë se ne do të përkrahim edhe për këtë vit edhe për vitet e ardhshme këtë programi, cili do t'ju mundësoj shumë tridhe tanë që të studiojnë në nivellet ndryshme të studimeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe që këto kuadra pastaj ti kontribojnë në zhvillimit të institucioneve tona. Është një kënaqësi që qeveria amerikane po investon tek edukimi, sepse edukimi është qelësi i suksesit për shoqërinë tonë. Dhe dëshiroj të falenderoj mikun tim zotin James në bashkëpunimin e shkëlqyeshëm në projektin që posa e përmbyllëm, pra programi i leadershipit të transformuar, një projekt ndër më të mëdhej të qeverisë amerikane, nga i cili kanë përfituar më shumë se 180 studentë që kanë pas fatin të shkojnë të studiojnë në universitetet më të mira të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të kthehen këtu, të sjellin përvojat, jo vetëm diplomat akademike, por edhe kulturën amerikane të jetës, të punës, të biznesit, në mënyrë që vërtet të kemi kapacitetet të mjaftueshme për të bërë transformime ekonomike, shoqërore dhe transformime të përgjithshme. Programi Fulbright në Kosovë ka filluar në vitin 2009 dhe deri më tani 84 studentë, studiues, hulumtues dhe specialistë të fushave të ndryshme kanë përfituar nga ky program. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.